Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në Televizionin e Kosovës. Nga tërmeti që goditi dje Shqipëri, 27 persona humbën jetën, mbi 600 mbetën të lënduar, ndërsa mbi 40 persona u shpëtuan, ndërkaq që nga mëngjesi djeshëm ku goditja kryesore ishte me magnitud 6.3 ball të shkallës Richter, e deri sot janë shënuar mbi 300 pas goditje. Operacionet e kërkim shpëtimit kanë vazhduar edhe gjatë natës. Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës ka konfirmuar se në mesin e viktimave janë edhe vëllezërit Shamsedin dhe Isa Abazi nga komuna e Gjilanit, të cilët ndodheshin në një hotel të Durrësit. Disa nga banorët e Durrësit mbrëmkaluan natën në rrugë, vetura dhe në stadiumin e këtij qyteti, e disa kanë arritur në Kosovë derisa të qetësohet situata atje. Shumë qytetarë të Kosovës janë shprehur të gatshëm të ofrojnë strehim për të prekurit nga tërmeti, ndërkohë janë mobilizuar dhe po vazhdojnë të dërgojnë edhe ndihma të shumta. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta e ka falenderuar gjithë popullin e Kosovës për ndihmën e dhënë. Shqipëria dhe Kosova sot janë në zi kombëtare për shkak të jetëve të humbura nga tërmetët që goditën Shqipërinë natën mes 25 e 26 nëntorit. Në gjitha institucionet flamujt janë ullur në gjysmështisë, ndërsa në Kosovë janë anuluar edhe aktivitetet festive për nder të ditës së flamurit. Tërmeti goditi kryesisht qytetin e Durrësit dhe zonën e Thumanës, ku shembën disa pallate. Bilanci i viktimave fatkeqësisht mund të rritet pasi ka ende persona në rënoja e kërkimet po vazhdojnë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme në Tiranë e Durrës pas tërmetit që shkaktoi 10 viktima. Rama tha se dje kanë qenë të gjithë në pikë të frontit dhe se nuk ka qenë momenti për një gjë të tillë. Sipas tij, duke u nisur nga natyra e problematikës dhe situatës që do të jetë një gjendje jashtëzakonshme në 2 rajone ku plagët janë më të hapura në Durrës dhe Tiranë, ai tha se kjo ka qenë arsye që kanë reflektuar sepse gjendja e jashtëzakonshme përkon me marrjen ose krimin e një niveli të ri të qeverisjes së situatës për një periudhë 30 ditore. Kryeministri shqiptar në mbledhjen e hapur të qeverisë shqiptare tha se 20 dhe 29 nëntori nuk do të jenë ditë feste, por ditë solidariteti për viktimat e tërmetit. Ndrojmë teme dhe sot do të vazhdojnë gërmimet në kampusin e Universitetit të Prishtinës, ku dyshohet për varrezë masive të shqiptarëve të vrarë gjatë luftës së fundit, e në bazë të punës që është realizuar janë hapur 3 kanale. Në kampusin e Universitetit të Prishtinës u gërmua një rapik në ndyshimin se aty mund të ketë mbetje mortore të vrarëve gjatë luftës në Kosovë. Prokurorja Drita Hajdari tha se urdhëresa për gërmime në këtë pjesë ka ardhur pas dëshmisë së një qytetari se ka parë trupa të pajet që janë varrosur në këtë pjesë. Ne kemi pranuar një informacion të ri nga një dëshmitar tjetër, i cili pohon mënyrë të sigurt se ka parë gjatë luftës që në këtë vend të po shihni që po kryen punimet janë varrosur trupat, andaj sot kemi dalë që t'i kryejmë gërmime edhe të verifikojmë nëse ka mbetje mortore apo jo. Jaja Luka nga Komisioni Qeveritar për persona të pagjetur tha se shpresojmë që të gjejnë mbetje mortore në këtë pjesë në mënyrë që familjarët të kenë një varë dhe ta dinë ku i kanë të dashurit të tyre. Ne në një rast në Jallovishte kemi pas një dëshmitar anonim i cili na i ka dhënë disa koordinata, kur kemi kërku që të gërmohet në ato koordinata që kemi pas në ata s'kan pranu. Ajo është një praktikë që Serbia ka përdorur, jeni të njoftuar veç që shumicën e njerëzve të vranë, të masakrum, i kanë varros 3-4 herë për mi mshef gjumë të krimit. Mirë po, krimi nuk plaket dhe pa marrë parasysh që Serbia dhe sot nuk dënë me pranu. Edhe sot ka sigurt mbetje mortore në Beograd, apo ndër Beograd. E dini sa njerëz janë gjetë në Beograd. Po ashtu, kushtimngara nga Komisioni Qeveritar për të pagjeturit tha se gërmimet do të vazhdojnë edhe nesër në zbatim të urdhëresës së lëshuar nga prokurorja e Prokurorisë Speciale të Kosovës. Në bazë të punës që është realizuar sot, janë të paktën, nëse mund të shprehim kështu edhe në termat që janë interpretuar nga ekspertë mjekësigjor, janë të paktën 3 kanale që janë hapur në bazë praktikave, që praktikohet nga ana e ekipeve profesionale mjekëligjore. Gërmimet po bëhen me urdhëresë të prokurorës Hajdari në një lokacion afër vendit ku ka pasur gërmime edhe para 3 vitesh. Të nderuar shikues, lidhemi drejt për drejt në oborin e Universitetit Prishtinës, ku po vazhdojnë gërmimet në ndyshimin se ka mbetje mortore. Për të rejat rreth gërmimeve, aty kemi gazetaren ton Shqipojnë Osmana. Shqipojnë, linja për ty.
Faleminderit edhe për ju në studio. Ne jemi këtu në kampusin e Universitetit të Prishtinës për të parë se si po të jetë procesi i gërmimeve, ku dyshohet se ka mbetje mortore. Ky proces ka filluar sot në pjesën e dytë. Për pjesën e dytë faktikisht në orën 9 të mëngjesit. Ne këtu kemi udhëhecin e divizionit të Komisionit Qeveritar për personat e pagjetur, zotri Kushtrim Gara. Kushtrim, faleminderit që gjetët kohë dhe njëherë si mund të na thoni ky procesi që ka mbetur dje për të filluar në pjesën e dytë, është rikthyer në pjesën e parë? Jo, në fakt e kam prezentuar edhe dje. Do të thonë lokacionin nëse ndajmë të dy pika ose në dy pjesë, dje pjesa më e madhe pikës të parë, apo lokacionit të parë, pjesa, nëse mund ta them kështu, pjesa poshtë në lokacionit, në fakt është procedurë, janë hapur dikun deri në 3 kanale, nëse mund të flas edhe me terma që janë prezantuar nga ana ekspertëve apo arkeologëve mjekësisë ligjore, mjekoligjor. Dhe kanalet kanë qenë në gjatësi të ndryshme, dy kanalet e parë kanë qenë dikun në një gjatësi deri në 20 metra, do të thonë secili kanal deri në 20 metra, pastaj kanalin e tretë dikun deri 10 metra, por kjo gjatësia kanaleve ose mënyra e procedimit apo gjerësia janë çështja ose është aktivitet ose gërmim që realizohet sipas rekomandimeve apo sugjerimeve nga ana ekspertëve të mjekësisë ligjore, përkatësisht arkeologëve mjekoligjor. Sot kur jam kthyer për të vazhduar punën, do të thonë ideja është edhe plani është të vazhdohet me pikën e dytë të lokacionit, pjesën që është pjesa e epër, nëse mund ta them kështu të lokacionit, megjithatë paraprakisht për të hequr çdo dilemë ose më mirë them për të adresuar çdo informacion që është prezantuar tek institucioni kompetent të Republikës së Kosovës dhe gjithsesi në zbatim të plotë të urdhëresës së lëshuar nga prokurori Drita Hajdari, nga Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës. Paraprakisht do të vazhdohet me një kanal, që është kanali 4, do të vazhdohet në pikën e parë, me që ka një distancë apo një hapësirë për shkak të ndërhyrjeve që janë bërë ndërkohë, do të thonë qoftë me pjesën e parkingut, qoftë me pjesën e shkallëve, dhe po krijohet një distancë mes dy pikave dhe për të evituar edhe këtë distancë, thjesht për të trajtuar ose për të proceduar gërmimin në tërë hapësirën e shënuar, jemi kthyer prapë në pikën e parë për të vazhduar domethënë në kanalin e 4. Kjo ideja e kanaleve që po punohet ose ideja e hapësirës është e rëndësishme me teksu. Çdo pjesë ose çdo lokacion i shënuar, në këtë rast, po edhe në gjitha rastet të tjera në territorin e Republikës së Kosovës, do të adresohet në kuptimin e gërmimit vlerësues. Në kupton më parë, Republika e Kosovës vazhdon të jetë shembull në rajon, po edhe më gjerë, për mënyrën e trajtimit të informatave, për mënyrën e procedimit të këtyre informatave, do të thonë kuptimin e trajtimit si çështja apo si informata ose si raste me prioritet të veçantë, përpjekjen e përbashkët, përpjekjen ndër institucional që familjet dhe familjarët të personave të duhur të dinë apo të kenë sa më parë përgjigje për fatin dhe mendodhen me të dashurët të tyre. Sot do të vazhdohet domethënë me pikën e dytë për të kthyer prapë në temën për cilën po flasim apo për lokacionin në fjalë, do të themi do të vazhdojmë pikën e dytë dhe sigurisht është akoma herët të flasim për rezultatet e mundshme. E rëndësishme është që informatat që janë prezantuar të adresohen dhe të vazhdohet me tutje me punën profesionale. Zotri Gara, sa lokacione brenda këtij viti janë të shënuara, janë gërmuar për të parë se po të jetim në procesin e rezultateve? Në fakt unë thash, do të vazhdojmë të jemi shembull, gjithsesi duke vlerësuar lart punën që është duke bërë nga ana institucione kompetente. Këtë rast edhe kolegëve nga Instituti Mjekësisë Ligjore, do të thonë punën profesionale, po edhe kolegë nga sektori i policisë për krimë lufte, pastaj gatishmërinë edhe për krajin e vazhdueshme të Departamentit për krimë lufte në kuadër Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës, do të 3 prokurorëve, kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, është një punë që është duke realizuar, do të thonë gjatë këtij viti, po edhe vitit paraprake në këtë vit, e kem thënë më parë, dikun janë të paktën 25 lokacione, do të thotë do të jetë dikun lokacion 26, të paktën, të cilat janë proceduar në kuptimin e gërmimit vlerësues. Me shkallën e numrit lokacione në cilat është duke u punuar bashkërisht me institucionin që i potencova, domethënë ne si Komision Qeveritar për personat zgjuar, po edhe si delegacioni i Kosovës për bisedime me Serbinë për çështjen e personave zgjuar në kuadër grupit punues për persona zgjuar që funksionon nga viti 2004 me udhëheqjen e Komitetit Ndërkombëtar të Kyçit Kuq. Do të thonë e rëndësishme është që gjitha informatat që mund të kontribuojnë në zgjidhjen e cilit të rast të personave të zhdukur trajtohet me prioritet, trajtohet me profesionalizëm nga ana e institucioneve kompetente të Republikës së Kosovës dhe adresohet në kuptimin e gërmimit vlerësues. Ka disa lokacione të cilat jemi duke punuar, ka disa lokacione për të cilat tani më besoj janë siguruar urdhëresat nga prokuroria kompetente, nga prokurorët, domethënë Prokuroria Speciale të Republikës së Kosovës. Dhe ka disa informacione tjera ose lokacione tjera të cilat jemi duke punuar bashkë me kolegët e policisë për krimë lufte, po edhe institucione tjera kompetente të sigurisë në trajtimin e këtyre informatave dhe pastaj do të vendosim varësisht për përmbajtja e informatave do të vendosim se si të procedohet matutje. E rëndësishme është edhe një herë bëhet tjetër sepse ne ka me vite që përballemi me këtë sfidën e mungesës së informacioneve të besueshme, edhe një herë bëhen tjetër të gjithë qytetarët e vendit, qytetarët e shtetit që mund të kenë informacione të ndajnë ato me institucione kompetente, po gjithsesi thirrja duhet të jetë edhe për bashkësinë ndërkombëtare që të jetë më përkrasën këtë proces, dhe kur them më përkrasën këtë proces, në kupton
që të shtoj presionin ndaj palës sërbe, që edhe pala sërbe tjetë më bashkëpunuese dhe paragjithashtë të bëj hapjen e arkivave, që është një kërkesë ka mëshme dhe vazhdueshme nga ana e institucionit kompetent të Republikës së Kosovës, me që është konfirmuar që në këto arkiva mund edhe janë donat të cilat kishin ose do të na ndihmonin në zgjidhjen e rasteve të personave të zhdukur. Zotëruar, edhe për fund për të parë se si përrjedh i tërë ky proces, ju keni thënë se në javën që vjen do të hapet pavarësisht prej kohës edhe gërmimi në pjesën veriore. Unë thash ka disa lokacione për cilat tani më janë siguruar adresat. Në këtë rast janë disa lokacione në Barizat Muslimane në Mitrovic deri të shpunuar në atë hapësirë të paktën gjatë 2 herë gjatë muajve paraprak, muajin shtator, muajin tetor është punuar, se ka disa informata, disa dhëna të cilat tani më janë konkretizuar. Janë proceduar tutje, janë siguruar urdhëresat dhe në zbatim të këtyre urdhëresave sigurisht varësisht edhe prej rrethanave, kushteve atmosferike, pastaj edhe planifikime të tjera do të bëhet përpjekje që të përfshihen edhe në kuadër të planit të gërmimit, planit zhvarrosjes, por gjithsesi kjo çështje është ndërlidhur shumë edhe me gatishmërinë, po them, e Institutit Mjekësisë Ligjore, mes që gërmimet realizohen në përputhje me ligjin nga ana ekspertëve mjeku ligjor, dhe besoj që Ministria Ligjore sigurisht do t'i përfshijë këto lokacione në planin e zhvarrimeve dhe varësisht për kushteve atmosferike ne do të vazhdojmë punën qoftë në lokacionet që i potencuat në Barizat Muslimane, apo në lokacione tjera për cilat tani më janë shënuar apo tani më janë siguruar urdhëresat. Po varësisht prej rasteve do të shohim edhe në trajtimin e informatat që kemi për momentin, të shohim se cilat raste tjera mund të procedohen. Ne do të lidhemi prapë në edicionet të tjera për të informuar opinionin se si po shkon procesi dhe se a ka mbetje mortore në këtë pjesë të kampusit të Universitetit të Prishtinës ku po dyshohet. Po, të faleminderit Shqiponja për këtë intervistë realizuar. Atëherë vazhdojmë tutje me këtë edicion. Kjo ishte e tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.